Bora Zemani dhe Beatrix Ramosajn bëjnë gjink me veshjen e tyre. Bora Zemani dhe Beatrix Ramosajn janë ndër femrat më të përfolura të muajve të fundit. Tregon që i krijuar mes tyre dhe Donald Veshje ka vendosur vajzat në qendër të vëmendjes. Pas daljes së Theksojmes nga shtëpia e Big Brother, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çdo lëvizje e tyre përcillet nga fansat të cilët së fundmi kanë krahasuar edhe veshjet e tyre. Brenda pak ditësh vajzat u shfaqën me një stil të njëjtë fustani, me një mong njërën anë dhe anën tjetër të korsetit me prerje identike. Vajzat bëjnë zing, edhe pse ngjyra dhe materiali dallon nga njëra tjetra. Thank you.